do të kërkojmë vlorë në admiral. Po nuk kemi për ta gjetur më kur, dihen këtë nga unë. Po do brelim në përmes dhe, si që frutët në përshkretir. Kjo është ike, ike. Se për në herë tyre dhe njerë, maskara fëmi. Të kam thaj mund, që njerë pa të thënë, mos e pek violinën. Që të bënë kështu, në bërë. E shtë që në... Një gërë, lërë në atë në ti. Qoje të tash? Nuk e shpije. Po qoje më t'gjo mua, se është më mirë për ti. Nuk e shpije, kote ke. Po shpire mori, qenë bi qeni se është për t'mirë në tënë, them. Po jo mërë baba, zysh në orë nuk do t'paranoj. Pas taj mos më pëlqen kjo rrugë, në vjenë tërë. Ku më rrështë ti mërë buta dha nga këto punë, nuk do t'paranoj, thot. Ora e peshqesh jeni planon dhe mbreti pa. E po nuk e shpije. Po të shpije se s'bën, e depësës.